Studentët e Kolegjit Univerzum në kuadër të lëndës së pediatrisë e kanë mundësinë që të mësojnë edhe për procesin e imunizimit apo dhënjes së vaksinës dhe aplikimin e saj tek fëmijët dhe adoleshentët. Profesoresha e kësaj lënde Fationa Gërgjaliu tregon se çka sakt mësohet në kuadër të saj. Në pjesën teorike do të thotë mësojnë studentët si të kryhet imunizimi, cilat janë grup moshat, në cilat institucione shëndetësore kryhen ato, rrugët e administrimit që është një prej procedurave mjaft të rëndësishme, cilat munden me qenë efektet anësore të saj, edukimin për nënën e gjitha këto me radhë. Po cili është në përgjithësi roli dhe rëndësia e vaksinës? Imunizimi është një prej rëndësive specifike për qenien njerëzore, e cila krijon rëndësi specifike, do të krijon antitrupa specifik për mbrojtjen ndaj infeksioneve ose smundjeve ngjitse infektive. Sa i përket imunizimit ndohet në dy grupe, në imunizim aktiv dhe pasiv. Tek imunizimi aktiv në mënyrë do të aplikohet tek fëmiu në mënyrë në varë çfarë rrugë të aplikimit e ka, antigjeni i cili krijon antitrupa vetanjak edhe në bazë të saj ndihmon fëmijën për një kohë të caktuar, muaj, vite ose decenje, fiton në rezistencë dhe mbron fëmijën nga sëmundjet infektive. Vaksinimi është e drejt bazë, do të thotë, e çdo qenie njerëzore. Vaksinimi në Kosovë mbrohet, do të thotë, ose obligohet me ligj. E përveç pjesës teorike, studentëve u bëhet e mundur që dhënjen e vaksinës të aplikojnë edhe në praktikë. Në pjesën praktike, studentët praktikojnë ose demonstrojnë aplikimin e vaksinës dhe këshillat që duhet ofruar nënës e kështu të më radhë. Për më tepër, në Kolegjin Univerzum, studentët mësojnë edhe për pjesën e edukimit dhe këshillimit të nënës, se si duhet të veproj pasi foshnja e saj ka marrë vaksinën dhe mund të ketë efekte anësore. Vaksinimi mundet me pas disa efekte anësore. Në bazë këtyre efekteve anësore, do tëtë studentët mësojnë edhe këshillat që duhet mi praktiku ose mi odha nënave në të ardhmen. Përmes këtyre këshillave, ata japi një lloj sigurie, do thotë nona, që qysh me ofru kujdesin e duhur tek fëmijët e tyre. Ata gjatë, do thotë, në pjesën e ligjëratave mësojnë që në rastet tek fëmiu i moshës latante ose në një vjet ose i moshave më të mëdha kemi skuqje ose dhimbje në vendin e aplikimit, ata do thotë i tregojnë nëse kjo gjë është diçka normale. Në rast se fëmiu mundet me pas hipertermi ose rritje të temperaturës të shkallës së parë, gjithashtu është një efekt anësor normal, këshillohet nana që të kryet një dush ose pastrim i foshnjës me ujë të vakët. Në rast se nuk ka efekt as kjo, atëherë duhet me apliku antipiretik ose medikamente për ulljen e temperaturës. E edhe interesimi studentëve për këtë pjesë të lëndës, sipas profesoreshës, është goxha i madh. Studentët tonë, do të thotë, kanë mjaft interesim. Thuaj se dikon për afërsisht 70-80% e studentëve marrin pjesë në modulin e kujdesin të infermierorë për fëmijë dhe adoleshent. Do të thotë, ku në këtë modul, do të thotë, ligjërohet edhe pjesa e vaksinimit që e përcjell fëmijën prej lindjes gjerë në moshën 18 vjeqare. Studentet janë mjaft interesuar, do thot, për këtë modul, vjoshmëria e madhe e tyre krijon një vetbesim të këta edhe janë mjaft të kujdesshëm në praninë e tyre, në ligjërata edhe në pjesën e praktikës.